Shoqata e invalidëve të luftës Dega në Prizren sot ditën e shërimit të Prizrenit e shënoi me një drek pune e ku me këtë rast edhe ka ndarë mirënjohje për mjekët e luftës së ushtrisë qërimtare të Kosovës. Këtë takime ka përshëndetur dhe kryetari i komunës së Prizrenit Ramadan Muja, i cili tha se këtu në këtë përvjetor të shërimit jemi të gjithë dëshmitar se liria e Kosovës është një herët edhe pjesa juaj ku ju i dhuruat kaq shumë Kosovës duke i dhuruar edhe gjymtyrët tuaja. 12 qershori i vitit 99 shënoi fundin e sundimit shekullor serboslav në Kosovë dhe shënoi fillimin e ndërtimit të themeleve të shtetit të pavarur të Kosovës. Ne u jemi për jetë mirënjohës gjithë veteranëve të luftës, invalidëve të luftës, edhe në veçanti dëshmorëve të kombit. Lavdi për dëshmorët e kombit, urime 12 qershori, dita e shërimit të Prizrenit. Kurse për ngjarjet e rëndësishme të kësaj dite, ish zëvendës komandanti i zonës operative të Pashtrikut, Sadik Halitjaj, tha se gjymtyrët e juaja flasin më shumë se shumë fjalë tona. Të pranishmit i ka përshëndetur dhe rektori i Universitetit Publik të Prizrenit Eram Vataj. Ne kemi për kënaqësi që të ndihmojmë familjet e dëshmorëve, invalidëve dhe veteranëve të luftës, sepse ata e kanë merituar dhe këtë kanë fituar me gjak. Ne do të jemi për krah gjithmonë kërkesave tuaja që janë vazhdueshme, edhe këtë vit shkollor besoj do ta ndjekim këtë rrugë dhe gjithë ata që i kanë fëmijë që dëshirojnë dhe kanë arritur gradën, se të themi i kanë kalu, i kanë plotësuar kushtet me regjistru në universitet, do t'i kenë dyert e hapura. Ne do të jemi krah tyre, jo vetëm me regjistrim, por edhe në lehtësimin e kushteve të tyre për vazhdimin e shkollimit. Për takimin e sotëm ka folur edhe kryetari i kësaj shoqate Burim Shala, i cili uroi edhe festën, kurse i tha se me këtë rast kemi marrë qëndrim që të ndajmë edhe mirënjohje për mjekët e luftës së ushtrisë qërimtare të Kosovës. Kam kënaqësinë që në emër të kryesisë së invalidëve të UÇK-s Dega në Prizren, që ju informoj në pika të shkurtra për punën e kësaj shoqate apo më mirë me thënë nga kjo kryesi gjatë 2 viteve të fundit. Ka qenë organizuar në të gjitha aktivitetet e komunës së Prizrenit, si për shembull në përvjetorat të dëshmorëve të kombit, duke i shënuar të gjitha datat e dëshmorëve të rënë në fushë betejën. Pastaj shoqata ka primarë dhe ndihmën në anëtarëve të saj, duke i ndihmuar me të holla në raste të ndryshme të sëmundje të anëtarëve apo familjarëve të tyre të ngushtë. Shoqata jonë ka arritur të ndihmojë këta anëtarë gjithmonë, duke ju falendëruar komunës së Prizrenit, pasi që komuna na ka dhënë në shfrytëzim një parking për ta menaxhuar me një shumë të cilën e paguajmë me një shumë simbolike. Dhe falenderoj komunën e Prizrenit për ndihmën që po e jep për invalidët të UÇK-s, Dega në Prizren. Mirënjohja u ndan për drejtorin e spitalit njëherë mjek i luftës Afrim Avda, i cili tha se kjo është mirënjohja më e madhe për mua deri më tani. Një shtet nuk mund të ketë prioritetin bazë pa respektimin e vlerave dhe të kategorive të veçanta të shoqërisë. Edhe ato vlera për ne janë kategoritë e dala nga lufta e ushtrisë qëndrore të Kosovës. Pastaj mirënjohje u ndan edhe për doktor Sherif Krasniqin, për doktor Agim Azrollin dhe për doktor Haki Gashin.